στο διαφάραον. Και σου μια άρδορα. Για. Τα νήσα ουνίστρενη. Ωρε. Σε κου καμλε τζούαρο. Νουκ δί σε κου κες κρούαρ και... Σε κουρ τα πλκέν του ουτόσ. Σου με τρένα. Έκαμ τα μάμα παίω. Κουρ σε τα στήσεις παρά τα πλκέν του ουτόσ, α. Ποιο, εδώ ουτόι. Οκτή, πρέσε και άρδορα από... Πριν νοί ρεπορτάζ, α. Ιω, καμάρτ που νοί. Σίτ που νοί. Το κανσίλ του. Ιω, μαριό. Ποτι εντύχε ον κουρ... Δουότ προφωνόι νοί γε. Φσίεμ νοί βεν. Βεν δι μπούκουρ, βρτέτ. Τι νοκ εντύχε κτού για τα κουρ πρεχέρνε πάρ με δέτην. Είσαι με τετ μότορ, εμπάνμεντ. Ora vuoi che roba andi dietro un padil che te? Addil te. A te, plasse che plasse te bëshe marinar. Ishe zënati ju ti parë që kërkove. E mënë mëndë? Jo. A tere jo të më kishtë vdekur. Ωρε, ρόν βάλα η γιαγιά η σάι. Ιω, καυδέκουρ. Εδώ τι άρα τκαν ήκουρ. Καν μέτρο βέθουμε στο πηγιά αβιέτρο. Ατιέ πάνω. Ατιέ πονώ. Ατιέ. Ότε, ρε, τσι μετρείτε μου. Προσέ μου κρίτην καβέντη. Prandaj dole në stacion ligjë, ma është lejë. Nuk bënohem shumë, ja. Kur i ke provime? Pasë. Po një vetër e shpreq. Nisu. Miru pavës. Hajë, miru pavës. Edhe sa provime ka ke? Edhe 4 më duke. Maron fare përse? O, maron fare. Këta të rinjë të sotë më inu se të shpirë më 20 qesme edhe së të japin u i fare. Hajdo, në jo, jo, pritëm. Të shi do më lejoni se duhet të bëjë një inspektin të voblë njërë. Are? A ku më të kujtjene atyë dhe? Dukë se kur... A zë tjesë ka ndryshuar këtë. Po të qike? Të marurë, po të pëmarurë, ja. Pëmarurë. Pëmarurë. Pësi, pësi. E mirë gjika. E mirë gjika. E mirë gjika. E mirë gjika, tërë e mirë gjika. Tu e mërë gjithë një? Po. Mirë për. Mirë për, mirë për.
Peshën vërë dhe një dy këmi shtjelat Lara, edhe i pulova. Po pse kur do ikësh? Nuk e di. Kam tjetë për një intervjisë në televizion. Pa pra shpreth. Ti e di që mua nuk mjetet për fjalime. Hadi, fillo ti e para. Baba, kemi vendosur të të festojmë 70 vjetorin. 70 vjetorin? Ose për të më kemi tritur nga anë e anës, mua njëve? Po të rarë mene, për të ty e për Kristinës? Të dy. Të dy. Gëzuar edhe një arroba. Gëzuar edhe gëzuar. Dhe sa të doj zemë? Faleminderit. Gëzuar, po... Te i menqur. Po do është a di se unë i takoj e ti brezi, i akoma nuk e ka marrë vese kur ka lindur. Jo të këtë të themu. Këtë fare më kanë vënat datë. Një gjithë digjë, kur kam lindur, ka qenë vabe madhe. Jam... në më pëthuaj sa shteti ju një parë. Qartë, nuk të mushet me një që një njëri mund t'jeti vjetër sa një shtetë, ose njëri sa një shtetë. Kër kam lindur, unë... atërë nuk mësoj asë mësimi jetës, pa lërë pasaj të vinin veshën se kur ka lindur njëri. Po, një gje po tem t'je, një menë që edhe i ligjera po. Ditë lindjet fillojnë të festohen, kur të mbushet menja se i e dikush. Kësa vali orën? Dhe pa besë. Ja gëzurë dhe një rrëpa. Gëzurë. Sa vali orën, menuse? 3:05. Shkeme orën ti? Sëpse duhet nisëm gjësonde. Do nisësh gjësonde? Po pëse? Skepse i që sonde. Shpia jo dhe është. Bile, me këtë moshi i këti bërë mirë vlisht që ato është të në tiranë me ne. Se, me aftjetove vetëm. Unë gjithë një kam qenë shumë mirë. Po nuk tha njëri se s'ke qenë mirë. Nuk jam bërë njëri për ta e rrëtë. Po mirë, ju e për këte më tritit nga anë anës mu. Kjo që thonë ju e është punë gjithë bëhet. Se shalë dhe bëhem këtu në tiranë. Ja fare mirë atë ku jam. Edhe ju keni shokë të tuaj, keni punën të tuaj. Edhe jeni fare një këtë ku jeni, edhe jemi mësuar shë. Që kërë e u? Se... edhe unë kam vendosur që të regulohem. Apo jo ka thënë një mirit e ju? Jo, jo. Nuk dhe këtë. Se... njëherë deshe të u a themi, njëherë deshe të u a themi se... ti e di fare mirë që mua nuk më pëlqen ti marrë shbesh nga të tjere se qëfar bëjon. Po ti ke drejt kur thua që nuk jetohet më si deri më sot. Tash ndryshe ishe për para se dalë në pension. Se e kaluja të gjithë kohë në fushën e aeroportit, ti e di këtë, po. Tash ti... unë kam gjetur një grua dhe kam vendosur të jetoj me te. Dhe vetë ma jo mund të mi duroj hulket e pleqerisë. Kush i duron tjetër? Tash ti do të thuash pse se bërem për para këtë. Për isha mësuar me vetën, dhe kjo është e gjitha.
Jak zuhë? Zuhë. A jo ka dalë pension? Jo, jo, edhe pak ato që i delë. Për tërë jetën ka punuar në arkën e kursinëve. Legjitin duhet të njohësh atë. Afrodita e ka emrin. Nuk më kujtohet. Jo, po sa ta shikosh do të mbjerdhën më në një herë. Grua e mirë. Grua me halli. Të shti ka sa kohë që e njohë. Po, edhe mund të njohë. Pa tjetër. Te nuk do rrisëm? Jo. Edhe... Po të më kërkosh me adresën e parë, nuk më gjenë me. Më kërkon të shpinë e saj. Në Zahrova të themë në ti një fare mirë, vlezët e saj. Njeri ka punuar banatjerë në aeroport. Telemaku. Të kujtojt? Po... E një o mirë. Tjetëri është ksenofoni. Edhe më thanë këtu bjetë falë në në tyre. Tjetëri që mundë më përqetë falë të tyre. Se nuk i bjetë drejtë. Por do lore. Mua nuk më përgjën që ti të nga thore të gjithë me da. A i që nga të rojmë, jam unë edhe jo ti. As duhet të gjithë fare se qëfar tua. As nuk duhet të ti fare se qëfar me ndronë. As duhet të gjithë fare se qëfar tua të tash. O, dime, pëse nuk i the një fjallë? Një fjallë të thore. Shtë i thoshe. Bini qo letrën. Letrën? Me letrën thash letrën. Qa shikoni kështu? Shkruaj. Qa? Do të linje tuaj e kur i keni. Qërë po bënë, po? Ajë, afro, afro. Ku ishe Gjerdani? Thasho, po. Qërë më thejmë? Që të kthejesh tani? Po qaj e në shpiti, misafirje? Të vish vetëm të hash e të flesh. Po përse e thira babajnë tim tu? Asgjë s'ke marrësh. Esho, asgjë s'ke marrësh. Nuk pandeja që do ikte ka shpiti. Po sa herë lidh njeri ju? 100 herë? Sa herë do t'a festojë 70-vjetorin e ti? Thonë që për këta ato përrimit dhe tua, ha? A ti tërë jetën i ka munguar vatra familjare. Pra na i ka nevojë për mërësin tonë. Nuk pandeja që... Dhe, njaft, njaft. Mërë të letrë dhe postojë nesër në njëherë. Minutë. I shkruaj për reshta për deshe dhe ti. Uroj e për të linjën edhe kërkoj të falur për vonesën. Ikëtën. Në më reshin e tjo është duke të bjerë gjithitë nësot? Nuk duaj këta kaloj kohën këtë. Që ta kaloj kohën këtë? Unë lash punën dhe u ktheva një kohë kur nuk duhet ngrishë nga veni. Që qesh? Sepse po më duke shumë shqetsuar të ratë. Sigurisht.
Sepse mendoj që kjo është vepra ime më serioze, më e mira. Po. Kështu thua ti sa herë që fillon të shkruash. Vetëm se haron që Ilirian ishte në kohën e tij më kritike tani. Ora, më të vërtetë. Më qira fjala, mos ke marrë gjë vesh për emrimin. E kam pikancë. Në arkivin ishte. Si të duket? Çka? Ua, si çka? E kanë kërkuar vetë aty. Janë caktuar dy kandidatura. Tani duhet marrë vesh se kush është kandidatura e dytë. Çfarë po bëni? Qesat e Romës. Kujt? Të Romës duhet nisim nesër në mëngjes pa tjetër. Do themi se më kanë caktuar për të ardhur komisioni i tarit dramatik. Po, për intervistën duke që ndrysh? A, jo. Nuk duhet japë një menim pa e përfunduar veprën. Si ti lutesh babaj tënë që jetoj për gjithmonë këtu? Kur të vetë ke kur që nuk jeton? Kristina. Kam përshtypjen se të kam mbetur pak qefi, ha? Për çfarë? Po. Kam njohur që pres të më flasë shqiptare. Nuk kam vërë fare. Me sa duket kam mbetur qefi për shkrimin tim të fundit, për romanin tuaj. Aha. Nuk e kam lexuar. Kam ndërmend të bëj një studim të plot. Nuk dua të lë njëri të thotë se një stilin tuaj më mirë se unë. Ku po shkon? Në shtëpi. Ah, nuk e ke tërhequr akoma familjen tjeron. Akoma? Po ja, presë kështu nga ditë në ditë të marrë shtëpi. Nuk di si të falenderoj. Pse? Po ja, po atë mësë shqit ju, unë nuk do të kështë levizur kur nga qytet i vogël provincial. Kur vinë t'ju që takonit baban mua se si më dukej, si kur. Nuk do levizja kur nga i vend. Me gjitha të unë kam mendimi se ju duhet kishtë vazhduar me gjatë punën si kërë redaktor. Po puta veja ti atëherë. Unë s'kam qenë kur i mendimi që ne në mungoj njerëzit. Ja, ti për shemu e bënë shumë mirë punën e kërë redaktorit. Ju që duhet falenaroj unë ty. Vjen një kohë kur njeri ju kërkon të fitoj kohën e humbur. Unë për shemu jam marrë ka që ka që kohë me tekste shkollore, me tjera, kështu që të takon ty të sakrifikohesh tani. Apo jo? Keni një porosi për baban? A, jo, nuk kam. Këtu punon? Ja, këtu. Punë të mbarë. Faleminderit. Miru pafshim. Miru pafshim.
Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ishte sola qumshtin. Mallana të mendjes. Faleminderit. Ej, Ana! Po e pe atë i ndritin e peshkimit i thuj të mpresi. E diti që do isha nisur përsërit në Tiranë, ka të farë u kreva tashti këtu. Po nuk e marrë vesh, vetë në njën pondje, po jo, ke zyra, po nuk e zyrë, se nuk di se ku të kërkoj njeri u mërdjallë. Nise që më unë era të pyes, ke marrë një ftesë për një gjyrë ti? Qa ftesë? Qfar gjyqi? Pse u të rëndi të ka shumë? Ko të shkoj mëndje? Ti Kristina? Po çfarë ke me të ti? Pse i ke kështu nga shtëpia? Baba, të lutem, duhet të pyes unë, jo ti. Nuk e ke marrë vesh që të kanë hedhur në gjyq ata? Cilët ata? Edhe, mos bëj sikur nuk e kupton. Ata që ti i quan maskarenj. Cili quaj maskarenj? Vëllezër të saj. Po kur i kam quajtur? Edhe maskarenj i quan në letër që më ke dërguar ti mua. Mos bëj sikur e ke harruar këtë. Ore, nuk të lejon njëri i që ta quash tjetër maskara, merr vesh apo jo. Pranoj që kur e ke shkruar atë letër, ke qenë i nervozuar. E çfarë pastaj? Ti e di që kur i njohun ato. Dhe kam të drejtë i quaj para theja ashtu. Po nuk ti lejon mërë njëri ta quash tjetin maskara. E aq më tepër në letër. Ti jo avë letrën atyre? Zare se i gjetën vetë ato. Ti e di që unë të shqipanoj në shpinë e tyre. Po kush të lejon ty t'u ajavish letrën atyre? Si ku zonë të regosht të tjerë atë që t'kam shkruar unë? Pa ti, si u atregon të gjithve ato që shkruan? Nuk të përqek aty që ato librat e tua përkthehen për të tërë gjuhët e botës? A, nuk e kupton ti që ajo letër ishte shkruar vetëm për ty. Mirë, mor mirë, po ti nuk ke të drejtë ta quash shtetin maskara. Çfarë do të thuash tash që të hodhin gjyqë ata? A te që të kam thënë? Ëh. Mos duhet të them që kam bërë gabim që i kam quajtur maskare? Nuk e kupton ti që ajo që të kanë thënë ty është maskaradhë? Po kush të kërkoi mendim ti për ta? Pasi të pyes para për këtë mërti. Edhe nuk të lejoj që të bësh ashtu si të duash. Kupton? A, për këtë paske ardhur ti. Po, për këtë. Mos pandej se kam frikë, t'ja numëroj të gjithat. Mirë, numëroj apo deshi. Po vetëm edhe ti ama mos pandej se më keni u bërë shkrimtar i madh tash i di këtë tërë gjën aty. Vetëm që të dalësh në gjyq, nuk më do zemra. Kam faj unë që të shkoj aty. Po ik, ik shkoj gjyqi në tyre. Vetëm me të tillë njerëz nuk dua të më përzihesh. Mirë. Po edhe ti mos u përzihni në punën time. Alo? Po, familje e Mirgjikës. Jo, nuk ndodhet këtu. Nuk kemi marrë vesh. Si? Jo. Jo, nuk të kanë njoftuar. Po, si kështu? Që ti? Po, po. Po. Një falemderit. Ishte në telefona e gruaja. Cila grua? Që rëndësi ka cila grua? Gjela dini që nga duke në tekur. Alo? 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 E mirë gjikën kërkoj. E mirë gjikën, ju lutem shpejt. Jam e shoqja. Kristina e shoqja. Na e morë të veshin kam kaluar fëmijërin këtu, ha? Fare rastësisht. Do në të pyesë në mësje të shonë, ishtë të avim intervjistën këtu.
Po të gjithë materialin tjetër e kemi xhiruar. Dëshirojmë që do të bëjmë një emision një orë, një emision plot për ju. Do merrni diçka? Jo, faleminderit. Njëri prej tyre më tha se ka filluar punë të qytetit 18 vjeç. Besoj një. Pa jo. Nuk e jo. E pa. Rebu. Iluaj. Ma të tajnë. Po shia. Që kërkon ti nuk është këtu. Po, pa mirë pafshi. Shëndet. A ta kërkoni? Nga e more veshti. Duk është në sy, pëse nuk e the? Kam dëshirë ta marrë veshë funit, nga e. Edhe sa pyetje ke? Si do t'ja bëjmë? Ikim. Lëri. Lëri qëllëse. Deri tani e kanë lajmëruar patjetër. Ju thënë që të vini këtu? Po, po, ju thash. Thash po. Ilirian, ja tek po vjen. I thashu. E mirë! Mosë shqetësa. Nuk e besoj këtë një gjerë mëve. Unë i pasha tja të dy vlezit e saj. Po së më thanë asgjë, pas për në një rast aksidenti, as për një operacion të papëritur. Po ku di unë se marrëvesh këtë punë? Kisha frikë se nuk do të gjenja. Atërë do të ishe keqë për të gjithë. Mere dhe këto. Më dërguan lekë të honorarit, masë të duen. Do të rovat marrë djali me vete. Vendosë kërë isha mbetur fare vetë. Faktë më lërë një adres të saktë. Dhe beso më vjenë rëndë ku nuk di se ku të kërkoj. Ape se t'kam sjellë Kristinën? Kështë të kjamë këtu? Përse profilin të e tijetër? Përse? Në mirë,
Pse erdhë ka i vonë ju? Të shti më flijet mua. Nga të mirë. Duket që je budala o lunga. E njarë nga racës atër me kejtë. Po ti me vajzë ku vete? Ta kishë të thyrë derën. Edhe si kur të mos isha unë këtu. Hajtë, foto për edhe, hajtë. Bjerë bu, e? Iku me një herë. Hajtë, hajtë, foto. Eja, mirë se arritëm. Gjeni motrës, shpirti i motrës. Sëmbre halës të ndë, shpirti halës. Hajde, hajde, Kristina. Erda deri këtu që të mlidhni veten, nuk i bëjmë dot me gjë. Ka marrë fund. Dhe të mendosh se i gjitha kjo ka ardhur nga një qeni tërbuar. Se kuptoj. Mie këtë thonë se do t'i këtë nodhur para disa ditësh. Qeni tërbuar? Po. E si mund të desh njeriu nga një kafshuar qeni tërbuar? Ja bëhet vaksinën? Ja bëm. Por me vones, masi u bë shumë keq, ka një infekcion të përgjithshëm në trup shumë të rëndë. Aty te koka do ta gjeni edhe atë, grua. Është nevoja të bisedoj me mjekët. Është e përbon. Tani sa po ikën, s'kan shtypen. Si shtu këtë priste vetëm ty. Pra një javë ishte të unë, ishte fare mjenë. Ta mama të ditë ka ndodhë. Nuk ka ikur me makini, kare në kam. E quat me njerë të mjeku? Të mjeku? Pa i nuk u këthu e fare në shpinë tonë. Ne pëllet gjithë e dinim se ishte të këti. Kurse i më bëllë në shpinë e vetë. Liria, afrohu pra më gjyshit. Afrohu. Më shtete pak. Njëri nuk e di se që me ndonë njëri unë, të qaste. Të t'i pje gjithë shka të dje se që me ndonë njëri unë qaste të fundit jetës. Shkrimtarët duon të në mbushin mendin me lloj-lloj mënyrash se që me ndonë njëri unë qaste të fundit jetës. Sikur kanë ndekur njerë dhe janë gjallur prapë për të provuar.
La. Eloj, Lirian, po ku mbet deri tani? Do shkem pas nesër në plazh. Unë jam mirë dhe do hyje para. Nuk e dihet. Në rast se punët me vend mbar, mund vemi edhe në plazh. Pse ti mendon se punët tona nuk do të shkojnë mbar, pse mos shkojnë mbar? Alo, Tirana. Tirana. Lirian, nga flet, nuk je në Tiranë? Jo, jam tek gjyshi. Unë isa sot në mëngjes me Plakën dhe Plakun. Sa herë të kam thënë që i kam pasur një nat, djem që i thonin kështu prindërve të tyre. E di. E di që i kejnë ato. E bon me qëllime. Jo. Të beton. Lena. Unë vetëm sa gjerë bëjnë qëllime. Edhe gjyshin e shpik kaut, që nga s'ma është mua. Kur pas kanë filluar njerëzit të shpikin fare kot nga një gjysh? Vërtet kanë ndodhur që? Ai po vdes, Lela. Vetëm nga një kafshuar qeni të tërbuar. Çfar, çfar? Qeni të tërbuar? Po, Lela, po, qeni të tërbuar. Pse tallesh, Ilirian? Jo, nuk tallem. Ilirian, alo? Ilir, alo? Lila, do si le mamin se studenta, besoj se nuk qëtësoj, no? Qëfar një është? Ska një. Asi? Dhe këtë se pris një. Ne e mërë një baban. Duan të atërporaj. Që ka në dhërë e mirë një gjyqë. Të vinë të qëndërën dhe të unë. Pa ta doni t'i thoni gjithë botës, që a i s'ishte ynim, por i tyre. Dinë prestigjin e mirit, dhe për ne kërkojnë t'a gjvasin. Po unë nuk e le baban të dalim dekur nga shpi e tyre. Ka i shtëpi ma trapazësh, që jam dënuar me burkë, si a i dutë. A e mirë i ku është? Qëndrojnë të spital të bëjë formalitetit. Ja si kur ka ardhur. Atëherë të mos lajmërojmë shumë njerës. Ta marrin vesh sa më pak. Leqë shumë misa njerës vetë janë me pushime. E më fundja, fundja kjo është jeta private e njeriut. Përse duhet adin të tjerët? Ndukë se s'ke nevoj më të rishë këtu. Dhe u me mjerë t'jabish provimin. Po t'du është mund marrë telefon për shtinë. Jo. Mi, si t'du është. Se për tatin e mirë gjikës. Është truar e të juve. Ka vdeku? Kujdes, shumir. Mirë, falim derit. Lip një mirë. Thank you.
Alo, lindit e je? Dëgjo, do marrësh mbas një 10 minutash ose çere kore, mirë? Nuk kam kohë tani, ndatem pastaj. Dëgjoj, Lida. Si je ti? E bëri, sa pyetëm zërësit. Tretë fundit. Shumë mirë. Alo? Leila? Po. Leila të në konturë. Pa tjetër, kungulli nuk bëhet pa udhra. Ishte Lindita, ajo shoqja ime në kurse, ta mbani mend? Kishte takuar Ilirianin në stacion trenit. A i kishte thënë se gjyshin e vete kishte kafshuar një qeni tërbuar. Ti babi e beson këtë? Si nuk e beson? Nuk të bëm fare për shtypje? Po çka këtu për të bërë për shtypje? Çdo gjë mund të presësh nga kjo vape padurushme. Mirë po a i ka vdekur nga një kafshuar qeni. Shtu tha? Që ka vdekur? Kështu tha që ka vdekur. S'ka më keq kur njeriu vdes në temperaturë të lartë, mbaj mend gjyshin time. Asë më thua, e Iliriani, e ta konë dendurë të Linditën? Apo ishte thjesht një rastësi? Ku di unë, pa? Unë temë se duhet qëkosh, Luan, keni qenë shok të vjetër. Shok të vjetër me ty jam edhe unë. Po duhet në kishë njëftuar. Ta marë, dhe i ta marë, sot kishë e një takim shumë të rëndësishëm. Të që sjaruar dhe kjo punë i letës. Po s'ka më rende vodrat, që të kundërmojnë. Miqtë mi, kjo është Besimi. Troni vetë, Besimi. Troni vetë. Faleminderit, kjo është Ana Kristina. Troni vetë. Faleminderit. Më falni që erdha kështu me këtë veshje. Ndihem shumë ngushtë. A, nuk prish punë, Ana. Ti e vajzare, nuk mendon njëri e për të. Troni vetë. Faleminderit. Unë nuk përtoj të vinë në shpi. Sa kjo është Indriti. Faleminderit. Kjo është Gjafa, mëroja i kooperativës. Mëroja i kooperativës. Më vjen keq që fatkejsia ndodhi tek ne. Më duke si kur jemi fajtorë të gjithë. Më tha njëherë mendja të kontrolloja nga ato drejtëkorie, se tani shkojnë kontrabandë për të bërë dru për dimër. Nuk më preu mendja se rreth rrotull mund të kishim ndonjë qenë tërbuar. Nuk kam pa shokë e mirë.
Se edhe qende dërbuar nuk i dalon dot në 40 gradë temperaturë. Shkoj për një vdekje. A mund të më merrni deri në qytet? Komision në planit shtetit. Po ju? Deri tani kam punuar në shkollën e aviacionit. Aviator? Instruktor. Kam qenë për një kohë të gjatë drejtori i saj. Të rejë du të njëni mirë gjëllat i njikën. Êshtë fjalla për te, apo jo? Po, po. Kemi qenë shok feminija. Kish kohë që kish dalë në pension? Kish. Kish disa vitë. Qëfar punë për të këtu? Gjeladini kujdeset për mi mbajtjen e fushës që kur kurion. Që nga fillimi deri në fund, këtu ka punuar? Po, gjithë jetën. Shoku Luan, kam mund të një minutë? Po? Jam i kundati e Emir Gjikës. Jemi takuar bashkë. E kanë dotur nga tresë. Dhe nuk dim si do t'japin fundë. Përgatitjet për varrim po bëhen dy shtëpi. Ku është Emiri? E vetë se di. Po ai, domethënë, trupi që ledin? Në spital. Shumë. Shkojmë. Nisë. Emir! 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 Çfarë bën? Aeroplan. Po shmjetoj gjithë ditën edhe natën. Unë do vi të lejtë këtu. Mash në shtëpi. Emir! Emir! Emir. Emir. Çka kështu? E jasë kanë ardhur shumë njerëz. Të lutem nuk bën ta lëshosh vetëm kështu, kus të kemi kërkuar. Dëgjoj këtu. Luani rregulloi që ta mbajnë baban në spital. Prandaj do ta çojnë drejt në varresa. Ushëllimi, Emir. Më erdi shumë keqë, po në ikim më bëllartë njeri pas tjetrit. Skeqë për në kështu e ka jeta, arritëm dhe nëngë të moshtë ani. Më thanë që e gjatë gjithë jetës u kujdesë për të fushë. Heja një Kristin, hipni. Hipni dhe ju hipni. Unë dorë jelë e pak. Ullëm i dhe. Êshtë mirë vërtet të akdim sonde për papan të antë. Të presim njësin. Do m'ngellët për gjithë jetën pëngë vdekja e ti. Pse? Nuk duhet a kishe lënë ti këta ditë. Nuk të kuptoj. Poja i... A i erdit në takonte kurse unë e lashti këte. E mi e mirë mjaftari. Mosë mundove të kotë. I filloj Lirjani provimet. Ja, kalët fundit. Mama.
Një minutë do kam. Më thuaj që nuk të bëjmë marrëdhënie të tilla. Më thuaj që mori edhe ti në telefon. Ke shumë një zemruar me mua? Jo, jo. Nuk ka pse zemro. Më kupto, edhe për mua ishte krejt e papritur. Edhe për ty apo jo? Ndjeve si do t'kishe ikur, po mos kishe lëvizur akoma. Po, kishe frikë. Ndryshe do të tjesi kur të ishim njohur rastësisht. Ndje vete fejtore. Do shte nga që për herë të parë kam betur vetëm. Si e kishte emrin që shetë? Gjelatin. Gjelatin. Se ku e kam dëgjuar këtë emër. Do shte në një vepër. Gjelatin, pej. Kjellë mollën e lumë turis. Êshtë për tu habitur që nuk mërë në mëndesë një nga provimi i kaluar. Kur ke për para një provim tjetër. Kur do të të shnezër. Fundet. Kam zakon të e para. Në vaftë në barë. Qarë do bëjsh ti kur të rritë, shëtu e ti qarë? Bërë pilot. Pilot, e? Po me helikopter, apo me aeroplan? Me aeroplan. Për gjatë që të të nësoj? Do të nësoj gjatë që ishë pësë për mëra. Për koincidencë, sot i ka botuar një shkrim me firmën tënde. Kush e pasot? Po shi, pas ke mendime interesante. Shqipëria dhe letërsia. Me gjitha të, po më qudit me mendimet e tua. E qka këtu për të quditur? Dhe ja tje fillon në shkrimin me një krasim. Shqipëria dhe letërsia. S'po të kuptoj. Unë kur mendoj letërsin, mendoj Shqipërin. Nuk më duket fare drejt të krasoj Shqipërin me letërsin. Nuk mund të shprehemi kështu. Ti është një krahasim. Të flasim si ekonomist. Po e pranoj që letërsia që ngërka jeta jote, që ti nuk ekziston dot për te.
Dhe këto nuk janë as arsye banale, as arsye romantike, sin ato bisedat dashnorëve kur thonë që nuk bëj dot pa ty, edhe po ti u ze çfarë. Por esenciale. E megjithatë nuk mund të krahasosh Shqipërinë me letërsinë. Letërsia është tjetër gjë, ndërsa Shqipëria sigurisht që është tjetër gjë. E si që ka tjetër gjë? Thuaj që forma jote e jetuarit është forma e shkrimtarit si shfaqje ekzistencës. Këtë thuaj. Kthej, pa kthej, lutem. Kam hedhur pa dashur një paketë ku kisha shkruar një numër telefoni. Unë nuk jam i martë, them vetëm letërsia. Përpi që ti heqë në Shqipëris, shpirtin e saj, jashtë do të të shkruash. Kjo do thotë se ti si shkrimtar kërkon të vesh vetën në pozitat privilegjuarëm. Më falë që po të them, bo kjo është një delirë madhështie. Dhe stu atëherë që nuk i doron do të shkrimtarët, po i vështur është letërsis. Ti nuk e do letërsin. Kjo është e gjitha. Ti nuk mund të kuptosh në qëfë se ka gjë më të shejtë dhe të pastër, e para është ajo. E mirë, eja fotu brënda përve, Gustavo no, të lutë. E mirë, fajle pra? E mirë, ty të flasë. Jo, nuk duhet. Bile përve ka vim që i ka shpejtë. Të lutë, më të animo së bëjtë fëmija, hajtë i që s'ka lezit. E mirë, do t'jesh me kujdesshëm. Kjo për të humbur njerëzit po të nxehesh kot. Kot? Kot thua ti? Rria mund. Ja na kërruar në. Do të bësh një banjë të flesh, të qetësohesh. Qfarë përkërkon dhe shumë? Një ftesë për gjyqë. Ftesë për gjyqë? Më duke si kur kanë hedhur gjyqë gjithë maskaret. Bilet veprave të mija. Më duke si kur më njekin. Do të shkruaj një roman ku të dërmoj të gjithë. Da bëj edhe unë gjyqin tim të madhë. Bilet do vej edhe ato dy banakeret. Më duke sikur duhet për mësë gjithë shka. Po i shoftë të gjitha me një sy tjetër. Opa! U vrave ti? Ja. E hinqare? Bravo, po ti e ty, po ti e i mirë. Tre, katër, pesë. Doja, tu ka qenë një arre madhe këtu. Preva vetë me dorën time. Kurse këto kanë qenë të gjitha tonat. I mbillin misër atyre. Eshtë... Ja këtu. Këtu ka qenë shtëpi e babaj tim. E shikon këte? Këtu ka qenë pusi shtëpi sonë. Dëgjoj.
Çfarë bënësh? Ja, po shlogën si që më theti. Nuk më shqitet nga menja babaj, Kristina. Sa herë më të rekonë të në aerodrom vendin ku kishte pasur arën e ti? Një jetë të rrisht. Dhe gjithmonë kam pyetur vetën përse. Përse sa herë shkoja atje, më thoshte të njëjtën gjë. Me beso Kristin të njëjtën gjë. Librim në thelb, në shpirtin e ti, duhet ketë këtë spjegim. Unë do të bëja të një libër të babait, sepse ai ka lindur në aerodromin e tij, nga fjalët e tij. Dhe të gjithë personazhet i kam, ja, këtu, rreth e qark. Mos është Iliriani, Kristin. Mirë më në Kristina, si e, mirë? Shishër. E mirë, si je? Çka? Kujdes. Kujdes nga tensioni se njeri tjera dëmlaja djenë punën time. Qa kemi? Qfar kemi qimë rrini se një bufër kështu? Qohë në t'je qera se më duke se të dashtu i pensionin në një vit, hajde, hajde, dhe qohë. Po që kini mërë? Gjegja, neve nuk të lajmëruam dot, po e mirit i vdikë babaj. Ka vdekur? Po ju pse nuk më lajmëruat mua? Apo nuk ju më nëroj? Si ju duke mund? Apo pensionist, unë nuk më vaj njeri një mua? Po pritë të zezar kusur? Nuk do të ri. Vaj, kaj s'ta bëni dhe mi? Nuk kam bërshkelu ma kur në kështë të pi! E kur kam dheke, dhe rabin hangë, në vështë! Ha, më i s'kam baruar akoma? Jo. Lefter, kjo është Lela Stafa që t'kam thënë. A, po, diçka më kujtohet. Mos keni do një gjë me familjën e Qemal Stafës? Gjithë ma bëjnë të pyetje, jo. Ndo është ta diçka shumë e largë. Më falni. Se nuk ka ndodhur ndonjë gjë e madhe. Nuk është përmisur borda. Është thoti. Kush të them? Ja, do ja provimi sezonin tjetër dhe kaq. Ashtu. Po e mbrimi? Po. Duhet pyetur edhe për të. Po parë duhet pyetur shtive të tëbe. Çfarë perspektive do të ketë tani të birë? E mendon këtë? Por po nuk të duket si një vdekje tjetër kjo fare kot, bile më i lidhur se e para. Ashtu mund thonë të tjerët, po jo ti. Ti e pa mëshirë. E pa mëshirë shumë një ti, digjo.
Shko më mirë jetoj me ato personazhet e tua. Kur të gjithë të tjerë do të fillojnë punën, i mbirë do të hendet rrugve. A nuk e kuptonë se atje mund të ndrojë drejtimi jetës nga kjo aksident fare i vogël. Po që faj ka mund? Ha? Kush i thatë mos përgatitje për problemin? Ti e ke vajnë. Ti e ke vajnë për gjitha. Ti më bërë kështu. Ti e zëmër kur dhe jo. Ne mund të kishim shtyrë provimin. Ose të mos e kishim hanë me vete. E mora i lirja me ndëm pa pjetur fare për provimin. Ashtë si shdoj e ti. Doj e të të mëroj e ty. Të të bëja qefit. Unë jam një maska jota dhe kaq. Shiko se po e gëpran. Po përse gjanë. Përse duhet të vinde atje. Që më duhet mua lamdia jote kur nuk ditë regullash fëmin të ndë. Ti asë që ke qa kokë më harë se shbajtë këtu. Bile dhe tani nuk do të pjusen, jo se nuk do thosha unë. Po ti nuk je mirë të të birë. E ke rritur atë jetim. Një lojë si baba jotë që vajtje të plasën jetimore. Lutem shumë. Jo, nuk do të eshë. Nuk do të eshë. Mjaft kam eshtë. Mjaft kam dëruar. Unë kam jetuar vetëm për ty. Kurse ti nuk e jetuar për mua. Asë për të birë qoftë edhe një minutë vetëme. Qdo një mindis në shka që në gënjeshtë. Ndo shta të gjitha të duhet mi kishe thanë më parë, Kristin. Sepse martesa nuk është një trotuar për të kaluar rrugën tjetër. Ne nuk duhet të dorëzohemi. Ka që lehet, Kristin. Dhe gjitha sa the, nuk kanë bëj fare me provimin e Lirianit. E di që nuk kanë bëj fare me provimin e Lirianit. Por dhe ti mos pandes se jam në një grua që nuk mund t'i thoshe më parë ato që po t'i them tani. Një grua ngjet mirë dashurinë një burri. Kurse ti ke dashur mua mbasësh. Por ndje. I gjetë edhe ti këto fjalë të përsitura kaq herë. Nuk e kuptoj fare të mendosh. I gjen kudo, por e thon rrotull, fare bajate. Më duket vetja sigur jam. Sigur jam dikush tjetër. Sigur jam kthyr në personazhet e dikujt tjetër, sigur dikush tjetër më urdhëron. Jo, dhe kjo s'ka të bëj fare me Ilirianin. Bile s'duhet këtë bëj me te. E gjitha kjo ka lidhje me ty edhe me mua. Kristin, ne duhet vëzohemi. Duhet vëzohemi se ne ende grindemi. Kjo do të thot që ne jemi akoma të ri. Mos të gënjë mjeri tjetër në mirë. Kam duruar bollë. Është të mirë tja themi njëri tjetër të ato që kemi për të thonë se sa jo heshtja të mërshme. E mirë. Ty të ka humër instikti familjes. Nuk duhet të gjojnë. Por edhe nuk duhet të gjojnë asë një fjallë. Dhe do i që tani. Kusht më mirë për të dy. Po djali të shfati të rështë? I thuaj si njëtë një, se ku njësëm për të shkëruar. Ke kohë të gënjesh akoma. Ke varë buzë të shumë si vijqë. Nuk më nëbjuset bota kësë do bëhesht pilot. Ske që bëndë, të këthyën. Të mori drejtje, të mori. Ku vajti njave sa teme, shëndet likë. S'ma mirë të kur me një jesu të gjojë mirë nga vjeshtë. Po he, doktorët ja fosin kotar burë Allah, të gjojë mua ti. Ti të gjojë për bukurit të gjojë. Po he, që mëri ashtu si vuvë. Ahu! Të bëheshin të gjithë pilotës, do kishe mbetur njëri në tokë.
Alo, Semir, Krisia. Kur që ne këthyrë kështu? Dje, ju si jemi. Po mirë, qka? Semir, Iliriani nuk e ka përcjell dot provimin e fundit. Si kështu? Nuk e di. Thot që e la vetesën. Po. Të lutem, Semir, intereso pak. A influencon kjo në emrimin e ti? Nuk dua të pyes vetë drejt për drejt. Nuk dua që ata ta ftojnë se unë e kam marrë vesh se kush planifikuar. Ti e di, Iliriani ka qenë student shumë i mirë. Po, vetëm një provim ka përsëritur dy herë për të përmirësuar notën. Ne patëm fatin ajo që fësuam nga studentët më të mirë të fakultetit. Të lutem, pse e mirë, dua që ti sqarosh për rrethana psikologjike që u krijuan. Djali ishte shumë i truditur. Të kuptoj, të kuptoj. Po, të lutem, intereso pak edhe në kuadrin e ministrisë. Nda se krijohet mundësia të japi prapë këtë provim. Janë dy propozime për në arkivin e shtetit. Po, kandidatura e parë është për Ilirianin. Ka edhe të dytë? E dytë? E. Varet se sa e fort është kjo kandidaturë. Ma thuaj saktë. Nuk e di po sikur dëgjova edhe për atë Leila Stafën. Po, të lutim se e mirë. Duhet të dish edhe këtë që për kandidaturën e Ilirianit ishe dakord edhe organizata e rinisë. Të lutem. Sqaroj mirë, se rrëzimi në këtë provim ishte thjesht një incident. Mos u shqetëso, do telefonoj vetë. Të lutem. Mirë pash. Ti e di që mua s'm ka pëlqyer letërsia. Këtë lokal mund të gjesh në 10 libra me tregime e novela. Mirë pas, një personazh nuk është puthur deri tani, apo jo? Në letërsi shkova nga që s'kisha ku të shkoja tjetër. Këto provimet sikur t'i zvjerdhin librat. Më mirë të kisha shkuar në një deg tjetër. Në treqerekun e librave, personazhet i drejtohen njëri tjetrit. Po, e dashur, eja i dashur. Gjë që njetë në përdiqme nuk ndodhë. Ja, për shumbull, unë do të them ty, sa këdor ish largë me e i dashur? Mos u shqetëso i dashur. Këto janë fjalë që i përdori njerëzit që në përgjësi nuk duen. E dashur, i dashur. Tani ti do mendosh se unë do të të pyes se qëfar do bësh mbas asaj që ndodhi. Më mirë e lëm, e diskutojmë njerë tjetër. Dekord. Me gjitha ato, unë prapë e di që ti e më i prekatitur se sa unë. Kamarierë, një kafe dhe një pastë. Këtë, këtë apo këtë? Këtë. Të mora. Nuk e ti, kush paguan letërsi? Vajza apo djali? Në 10 libra, kam lexuar që gratë nuk e thonë me njerë bashkëshortëve të tyre që presin një fëmijë. Po presin me javë të tëra derisa më në fund i thonë, i dashur, nesër shpejti, presim një bebe. A nuk më thua që... A nuk më thua që çfarë diskutojnë me njëri tjetrin të njërë gjatë gjithësaj kohë? Do ishte me interesi kur të merja një temë të tillë për diplomë, se për shumë... Skleroartë. Të mërzita? Jo. Kjo do thotë se ti ke prirë për kritikë. Nuk më pëlqen fare. Pse?
ndërsa nuk pëlqen degja që kam, nuk ka si të pëlqej kritika. Një shoqja ime thotë që letërsia është një thashë themi madh. Kurse baba hyt sot në një vend që është përpjekja e njerëzit për të shumëfishuar botën, është ajo shpreha e plot e dashurisë njerëzit për jetën, për cilin ai do të ngjelle gjithmonë i pangopur. Mos kujto se e kam harruar që e ke baba shkrimtar. Edhe ti mos kujto se nuk e ndikuar mjaft nga baba yt. Jo, unë nuk e kam dashur asnjëherë letërsinë. Ndoshta nga që më kanë vënë për të lexuar me zor kur isha e vogël. Mendoj që nuk je fëmijë shkrimtari, nuk ka ndonjë gjë për t'u ofenduar apo jo? Jo, s'pak. Apo ke filluar të shkruash? Je kujtuar shumë vonë më për këtë pyetje. Jo se njerëzit flasin shumë sot për trashëgimin, prandaj. Atëherë ti duhet të ishe bërë ekonomist. Bile pranë kryeministrisë. Zyrtar i lartë. Atëherë bota nuk do të qe fare ndërlikuar, se nga mjekët do dinin mjekët. Nga arkitektët arkitekt. Nga zyrtarët zyrtar. E kështu do të vinin pasardhësit e tyre. As nuk më duhet mua, i bire se i bie kujt është. A i apo ajo? Qërë thamë prindi dje? Asgjë. U asgjë. Prindit asnjëherë nuk thon asnjë gjë. Alo? Po, Kristina jam. Ha, Samir. Nuk bëhet gjë. E jo, e mirë skardur akoma. Pa, sigurisht tani do s'postohet. Mirë. Mirë. Faleminderit, Samir. Miru pash. Alo? Është e miri aty? Gjafa jam. Me sigurim më banë mëndë. I thuaj të lutem shumë e miri të niset urgent. Gjafa jam. Duhet vi pa tjetër. Kemi dhe mbarimin e fushatës. Alo? Ana jam, Ana Perlati. Në rrasë se nuk është nisur, i thoni se i lutëm i të vime njëherë. Po e presim! Po e presim! I thoni se do të metemi pa dalë për gjatë. Presim edhe pak. Më ndryshe është po të vijë si shkrimtar. Edhe unë them presim. Me siguri që ka për të ardhur. Presim. Po ju gjithë qenë të fshatit do t'i mbirni? Po si zot i mbledhim? Ty të duket buta dhëllëk t'i mbledhim t'i gjithë? Buta dhëllëk? Kurse mua jo. I kam lajmruar gjithë njerëzit t'i mbledhin qenë. Gjithë njerë i vrasim kur për në vrape pa durushme. Se ja pas taj që ndodhë edhe faju mbetet njerëzve si unë.
Njerëzit nuk thonë kotë qenë. Qeni qenit, bushtër, qenë misri, qeni tërbuar, këllush, zagar. Askujt nuk mundi vi keqë për një qenë të tilë si ti. Askujt! Po mirë, i ke thënë tjetër njëri u që ka bërë. Jo. Pande se do të vinda jo para ti. Ne jemi rritur bashkë. Ta them si vla, ajo e kështë e fajnë unë. Ndë një me mua në dhomë shumë se njënë. Pasta ke e di, ko të dërgunë të. Një, buta vla. O haj vla, pa me se dërgunë për ty. Eh? Çdo të bësh. Asisht, pash dhe në hapru dhe thasht të pyës njerë. E fillove lejnë? Jo. Po pse nuk shkon diku gjithë? Si të gjithë? Nuk më shkot asgjikundë. Që ku më kanë transferuar këtu, nuk dhe i spjegoj mëse me mama në time. Më duke sikur e do t'i besoj më tepër mendimit të një inspektori se sa mua. Nuk kam e keqë sa kur nuk shpjegosht. Ndoshta më mirë që jam kaq larg. Ke ndonjë ankesë për ne këtu? Jo. Jo. Nuk po dëni njëri. Kështë di pëse të kërkojnë? Ndoshta të kërkojnë fare kot. Grati tragedizojnë gjërat. Bile përtoj dhe dashuria është vetëm tragjike. Kur u martoti do t'ju të gjithë shërditën. Ti në atë kohë ishe fare pa njohur, kursa e goca me bukur e Tiranës. Nuk e di, kur u njohë t'juve të dy, e dinda jo që t'i shkruje? Jo. A, se besoj. As ti më se besoj, dëgjom mua. Ajo ka qenë e para që ka nuatur që ti do të bëhesh i famshëm. Biles, ajo ka qenë kritika jote e parë dhe jo? Mirë pak i Mirani. Besoj se që të dy kemi nevoj për njerë tjetër. Do të bëjmë mirë shkudesh disa ditë nga pyetjet e zgjarimet. Jo po çdo bësh, jo po pse le provimin. Ne nuk e kemi për detyrë të japim llogari gjithë botës për veprimet që bëjmë, apo jo? Apo deshe të rinë Tiranë? Jo, jo. Po në qësë të pengoj për punuar? E që do më pengosh mua. Në të vërtet jam unë ai që kam nevoj më tepër për ty. Të pëlqen të merresh me gjë? Me gjë? Se di... Jam çuditur kur kam lexuar që edhe në infrashëri dilte gjë e tij. Jemi mësuar ta shohim gjithë një në dritën e qiriut. Gjithë një i vojtur. Ke shok të mirë? Si s'kam. Po shoqi? Kam Lejlën. Me gjithëse nuk kemi qenë në një grup. Më kujtohet, më kujtohet. Më kujtohet kur në arrestonte. Bashkë keni qenë gjimnaz? Jo, ajo ka bërë polikumin. Hmm? Polikumin? Nuk e thot më njeri politeknikumin. Hyrja atje të siguron të një mesatare më të mirë. Sa anë të do të gjimnazit. Në jetë gjithë se cili ka rrjedhën e vetë. Mua nuk më duket vetja në asë një rrjedhë. Në ndje vetën pesë.
Për sytë të tjerëve jam... Po thoi se i djekur. Kam përshtypjen se kotet njën vetën ka shmusht. Nuk është mirë kur njerë ju provon këtë njëj. Mua për vetëm është dukur vetja disi i praktisur kur më lanën a 4 vjeqë. Vese në rishkur lërgova nga shkolla aviacionit. Me gjithë atë e tani mendoj se kjo kohë po më vlenë. Nështë nga përshtypjet e asaj kohë, unë do të bëj veprën time më të rëndësishme. Kjo po thuaj një dhuratë nga babaj. Pa marë si saj, së dhe të marrë dhe shkurë. Ishte çuditshme. Se si nuk ju shkull një një pronës. Kjo pronë tani ka marrë format ndryshme. Gati fantasmagorike. Me gjitha dhe kemi filluar të krijojmë një mështetje tjetër. Për shkak të pronës dikurshme që tani në fakt është zhdukur, njerëzit po zëvendësojnë një lloj trashëgimie prone me forma të tjera gati irreale. Gjejnë lloj-lloj mënyrash për të trashëguar një pozitë shoqërore. Besoj më kupton. Pak a shumë. Se nuk bëhen gjërat lehtë. As nuk ka përse janë thjesht. Kur do e votosh? Se di. Nështë ta kërkon njëri punim dytë. Spagu. Kështu më duke që kur më di Gjeradini. Oh, Bestari. Po kështë bëngë të? Po këthet. Ka fituar konkurs. Shoku e mirë, më falë që të shqetësova. Jam unë që të kam thiru. Bëra që ishte mundur që të shqetoja, po këshimi popullor ka marrë vendim që të ndroj vëndin e punës. Nuk do të më lënë më roje. Pa i ishte imi që e mora gjithë gabimi për sipër. Majë që, mos i thuaj njëri u që e folur me mundur. Ti të mirë ishtu? E, imi është. Po besimin ku mund t'a gjej? Ka në festën e mbarimit të fushatës Korri e Shirjeve. Po di pëse s'ke vajtur ati? E ku të shkoj o shoku e mirë. A i është trashëgimtari ju? E, a i. Ta ngrem edhe një gotë për trashëgimtari të tuaj. Për ata që do të qojnë më te i shëqëri. Ano. Përse nuk kërcen? Nuk është mirë të qojnë ka që për duke për tyra. Nuk kuptonë besoj. Po. Kuptë shumë një. Këtë dërrit. Me gjithë atë nuk e di, nuk e kuptoj se si unë ngrita. Ilir, ku sola anë? Se morë për gjahën. E i të tha? A jo. Po nuk do doja që një farë në nët isha unë shkatari, se përgjigja ti ishte shumë absurde. Po ti qke që e mbron? I diti gjitha gabimit e ti? Jo. E pra, e shikon që është nevojshme e absurditeti?
E kam kapur një gabim flagrant që nuk ta them dot. Do që të them para të gjithëve se po ja ndrojmë vendin e punës për atë çështje? Ai potit i zoti le të flas vet. Më mirë të themi se nuk është e lehtë puna më vëzë. Ti nuk e merë do të më mëzë, qëfar gjera dalin fare pa kërë. Ure mua, letë më dalin qindra fatësirë. Ti e di që ne i përbalojmë. Këto me njëzët më së ndalin. Këto nuk di si të zhjithë shmiqë. Mosu mërzit. Kemi përgjakaluar shumë mirë. Këtu dhe deti është fare afër. Kam dashur gjithnjë që ti të kesh një jetë të pastër. Më ka pëlqyer gjithmonë që njeriu të jetë i ndershëm një jetë, me veten edhe me të tjerët. Baba im ka kaluar plot peripeci. Sepse ai në çdo mënyrë kërkon të ta mbushte jetën, sidomos kur mbeti vetëm. Mua më duhet të bëja të kundërtën. Kjo ndoshta më bëri të përpiqem të jem sa më i rregullt. Ishte një ndjenjë brendshme për të zgjedhur një lloj tjetër jetese, një farë proteste për jetën e tij që e ngatërronte pak si tepër. Ama me të gjitha ka qenë i cilur. Nërsa të tjere të futëshin në kalepe, a jetë donë të jetë. Nga një herë më duke të vetja gati steril. Shumë kohë për para kur isha i ri, përbiqa ti shmangësha dashurisë. Mos kujto se kam njohë shumë vajzë. Nuk bia kolajnë dashuri. Bile përveç Kristinës, po thuaj nuk kam njohur asnjë dashuri tjetër. Besoj më kupton. Fermi. Jepje, djali. Kthe se të qiron zërin. Mere. Sa vjen shtu bëtë djali? 22. E paq me jetë. Faleminderit. Djalin e paske Flori, vete në shkollë? Si vjetë maron për gjullë e tërsi. Ti isha unë si ti do t'a bëja orë në reqës. Zanati bukur. Ose ku i në gji, të bënde u naza, bukur shumë. Rëndësi ka që të bëhet mjeshtër. Asim kishe shkuar në njërë në mend që do t'njifja në jetë një shkrimtar. Se unë vetëm ty të kam lezuar. Edhe ty nga që të njo. Nga do vjershat që kam suar në shkollë më kujtohet vetëm ajo vjershë Naimit. O malet e Shqipërisë. E ju e lisa dhe gjallë, fusha dhe gjera me lullë që u kam dërnam, ditë e natë. Bukur, e? Vjershe bukur që do të rojë, edhe kur ne të vdesim. Ka fjallë bota që janë të bukura, si hena. Si qjeli jo, zhanën, po. Si ylli ti, po. Po kërë që bënë kështu, o gjafë. Hocam! Kendrit, afro. Hocam! Se nuk përgjigjesh? Nuk përgjigjem famë thënë jam, apo si jam më roje fshatin. Me jep këtu qiften!
duash, më dërgosh kresër me firme me vullë, si buri burrit. Jo të marrë shiften, se kam të profesionin. Dere, mos u afro. Nuk është në rregull. O gjaf, me jep qiftës se do t'alim për gjame, Mirin dhe trashëgimtarin e ti. Ujtë e herti ato. Po langojt e gjaut i vrava un. Ti s'keme të dalësh për gjaf. Po të duash, ti jashe në bitë qatit. Unë jam fajtar. Po prit të të mori të dreshi, prit! Ka që shumë të përqen të rish në atë vëmë që keqe. Unë jam fajtari, unë! Prit të gjaf, prit! Unë jam fajtari, unë! Unë jam fajtari, unë! Unë jam fajtari, unë! Mëngjes. Mëngjes. Dhe ikës? Jo, po presta vetë posta. Do të bëj një telegram në shtëpi. Kam frikë se do mërzitem. Nuk di se t'ja shpjegoj as babait. Po bëj edhe unë një telefon shpi. A, mos u lodhe? Ja. Nuk e kuptoj se e ke mbajtur gjithë këtë. Çdo rrecin ke fut brenda. Gjithë rrobat e mia, të dimrit edhe të verës. Me një fjallë... Pas e përfundua njëri në madë modernë. E di që më duke është njëri u më i të çuditshëm në botë. Që ke marrë të? Institutë një kulturës fizike, për e kushë. A, pas e bërë gjënë më të mirë. Njëri u duke mësoj të tjera, si të mbajnë trupin më bukë. Nuk e kam fjallën për ju vajzat, jo. Po për gratën, për gjësi. Si duroj do të njerëzit e dhe amasur. Unë e kuptoj deri në zhvillimin e bukur të trupit. Emancipimin e përgjithshëm të shoqërisë dhe të njerit. E thash bukur, sot për sot në përshkolla të janë e rëndësi jepet vetë mësuzve të matematikës. Për mendimin tim, kjo është një buta dhe lëk. Çdo profesion ka rëndësinë e ti. Ndryshe, bota do ishe deformuar. A, kujtes, kujtes. Hej, hej. U lagë e shumë? Jo, pa pa. Ko të quajnë verën stinën e korjeve shirjeve? Lazim për rendimentet larta.
Po Vera, vëlla, sa është Tina e grurit, është edhe fëmijëve. Që më shikon ashtu? Vendoset fati i tyre. Tani bëhet dasmat, provimet, caktimet e vendeve të punës, emrimet, konkurset. Ja, Bestari. Bestari nuk na fa fare që do të vinde për të konkuruar. Kurse ne na binin kemë më të lartë e poshtë për dek tjetër. E donim ta benim doktor, ne. Jam një mave që të fiton dhe konkursin, e? Unë. Më nuk ishe ti kryetari komisionit? Qëne, unë. Konkursi filloj atë di që unë erdha për babajm. Pas taj ata saktuar një tjetër. Ta ketë fituar vetë konkursin, thua? E pse s'ta mosh menin? Ne kush nëndaj mrapa që ju bëm. Hë më kush nëna, po babaja. Ne ashtu e zhenëm, po. Që di? Më jep një gotuj. Tani përvishu në askur ca peshkë. Ska gjithë mërë që e sotë. Nuk mundë, deri tani thonë. Unë nuk kam ardhur pa i thënë fare njeriu, edhe nuk duhet që në këtë histori të ngatroj edhe Sermanin. I kam ndjekur gjatë gjithë kësaj kohe këmba këmbës. Cilët? Cilët? Ata, mërë. Ata që kanë dashur të të hedhe një gjyqë. Bile këshim bërë pa dijen edhe për fyërja. Edhe të gjitha këto i ka bërë ajo. Ti e di që ajo ka punuar për një kohë të gjatë në arkën e kursimit. Edhe ka qenë vetmja që ka marrë vesh që babaj ka pas 365.000 lekë. Mos fal budallëqi. Po 365.000 lekë nuk janë budallëk. Ku i gjeti babaj tërë ato para? Ku i gjeti, thot. Garë një lotari. Me blekën e ndërtimit një shtëpije. Më mbanë mund që dikur hiqi lotarie? Dikur, dikur. E qëfar mund t'jenë tjetër nga kjo dikur? U qëkon me mjë gjënëm? Nuk të vjenë mirë që s'na ka thënë, në? Po të më kishte blerë muonjë me këtë ras një palë në dhona të rejë. Edhe ty një kordele. Shë? Nuk i ka pëlqyër t'i trazoje. Dhe tani ato janë në duart e tyre, sepse janë mësuar të marrin ata. Nuk më besoat. Ma përse valdu afruan ata? Fare kote? Pa nuk e kupton që u vërditën vetëm para të para? Nuk e di. Ti gjithmonë nërton në topira. E po Jaku e kam kopjen e dokumentit. Dhe Jaku po ta them se nuk ja ule atyre. E qëfar këndër me në bësh? Do t'i jetë në gjyqë. Unë edhe ti, bashkë me mua. U qmeni? Ure, përse u qmenda unë, e? Mas duhet ja u falim atyre, ne? Mua mos më natëro me këtë gjera. A s'kam nevoj për ato para edhe në qovë se egzistojnë vërtet, të gjove? Përse ke qesh kështu ty, e? Apo se të paguen ty për të gjitha ta gjëbëton? Bile për shdo fjallë që në gjërë nga goja. Falja po të duash, po unë do të marrë pjesën time ti. Nuk duha të gjoj pjesën të ndë e pjesën time dhe të gjo këtu. Mos e përdore emrin tim që të atoj që e fjallë e këti. Po të mos paguri një herë për ato që shkruan, atë herë të shifnim ty. More, po të mos beni për shtypje parat, mos i beri e ti. Ajo është djersa ime. Ca njerë si ti, po në marrin qaf. Në zubo dhe shë një poezit, Bertolt Përthi, qëfar thotë për këtë punë. Dhe kënë faqen dysë të dytë poezive të gjellura. Gjeta një shisha. Nuk e di nga ka. Qfar ke bërë gjithë ditën? Asgjë. Asgjë.
Dorlak. Debil. Gjithë qanë kokën fare se ke mbetur. Të tjerëve pa u dalin e mërimet. Si mund thot njeriu, asgjë. Zdua të dhe gjemë. More vesh. Thuaj të pak të një që më marë frim. Vetëm asgjë nuk bën kur njeriu njetë. Ke marrë një libër. Kam në dhomë. Nuk them në dhomë, po këtu. Pa i dipset kam marrë. Që të mësosh. Kurse ti merresh me budalliqe. Hajde, ne maktuat e qike. Bjerë. Kalo li thiu, lutem. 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 Lisensi, e mirë atë këtë mirë. Kam arru të të marrë të olim e kikon, mirë. Të kërkova njërë në shtëpi. Jam më punë edhe mas dite. Vetje? Po, po, vetëm. Po të duash, e jam në shtëpia jonë. Edhe ne nuk e kemi Lejlën, ka vajtur në plazhin sa kushërit e Luanit. Por sa të kthehet, do të filloj me një herë nga puna. Ku? Në arkivin e shtetit. Vërtet në arkivin e shtetit? Po, po. Dje do li komunikimi zyrtar. Por në bukur. Ju do keni lidhje pune bashkë. Po, po. Gëzuar. Të lutem, Kristin, të më ndihmosh, është një vend me perspektivë. Kush e di sa dokumentacione ka për të studiuar? Po pati pasion, le të merret dhe me kërkime. Gëzuar. Mbrëm me Luanis në ka zënë gjumi nga gëzimi. Në ndodhë shpesherë kjo gjë. Ju e keni provuar, sigurisht. Dhe kur ishim të rinjë, se ndjenim vetëm ka që pranë njëri tjetëri sa tani, Kristin. Sa nga njëherë trembem. Dhe lumëturia dhe gëzimi të trembin, apo jo? Sot që në kam si e deur. Alo, Sajmir? Pa, Kristina. Më falë që të mora ka gjvonë telefon. Jo, nuk e kam fjallën për sot. Nuk bëhet fjallë për një ditë. Po për disa vjetë. E di, në njërë më duket se radhën dojtë a kisha zënë më parë. Po, Sajmir, kam qënë një nënë që kur s'ka ditë të flasë për fëmijën e saj.
Ne kemi kaq kohë që jemi bashkë. Dhe unë kurse të kam folur për të. Po besosh, do të çuditësh edhe vetë kur ta shohësh se ç'është në vërtet Iliriani. Samir, mendoj se kam mundësi edhe për një rregullim të arsyeshëm. Jam shumë fajtore ndaj ti. Mendoj se edhe jati është fajtor. Po të lutem, të mos mbetesh edhe ti fajtor, as edhe të tjerët. Të lutem, Samir, nuk të jam lutur kur deri më sot. Ti e nga njërësit tanë më të afërt. Të lutem. Mirë pafshë. Atë shoku që të kam thënë. Po kur e pash këtë, ishte fare i heshtëm. Nuk i fliste as njëri këtë që këtë. Të gjithë dhe thotë se ka emrin Emergjika. Atë së mërë të shtu e dinë. Mirëdita. Si jeni? Më duket se ka qenë në varrim në babait e Mirit, e mbaj mend. Ti më ke marrë njërë në telefon. Të kujtohet? Më mbanë mëndë? Më ke marrë njërë në telefon. Emir Qika është një tjetër. Më kupton? Është një tjetër. Si thua të qafë? Po ne jemi rritur bashkë. Ku e ke tre shkimtarin? Nuk e di. Ka dalë herët. E ke djalë të mirë, të përsosur. Për asgjë tjetër nuk të kam zili. Veç për atë që ke familje dhe fëmijë. Takova Kristinën. Ti, ke e përthën në një? Jo, asgjë. E, po ja që kam unë. Ta mbash mend që ta dash unë i pare. Hape, hape, mos besi kur nuk e di. Që soli revise në fshatë? Posta, kusht tjetër? Më beso, unë nuk di asgjë për këtë botim.
Çketi, mos u shqetëso. Do të bëj një shkrim të fortë në gazetë. Çketi. Më shikon ashtu. A nuk të duket vetja se ne jemi si... Ja, këto u dhjetë vjetër. Që s'ka shmenuri që ke bërë? Ku t'ja ke dhënë fletët e mija? Sajmirit. Qfar Sajmirit? Sajmirit? Jepet Sajmirit një gjë e shkruar me dorën time? Apo i thejtë vërtetën? Nuk kam për ta falë të që më ke bërë për gjithë jetën. Dëgjon për gjithë jetën. Qfar është ajo? Ara baba i tim është që duhet t'ja jepit të të biri? Iliriani më s'ka ardhur aty? Shumë bukur. Në qëmë se deri tani, të doje të më humje vetë mua. Ta dish mirë se tani e ke humur edhe atë. Më keni kapër në ditin që filloj lejën e zakonshme. Jam këtyre vetëm fru. Besoj nuk do t'ju bënë shumë. Kam bërë gati të gjitha. E ndoqë të transmitimit? Jo, nuk e pash. Tulli një emision shumë interesant. Kushtë di se sa vitë më kanë marrë në telefon. Nuk e majmë në zëku isha. Kaloje pak lutem. Endoskopi kaloje, tek intervistat lutem. Të gjithë kanë patur kurresh të mësonin diçka më tepër për jetën tuaj. Asnjëri para këtij emisioni nuk e dinte që ju keni ndjekur një shkollë aviacioni. Të lutem Klara, kaloje. Kaloje, kaloje. Endoskopi pak më përpara lutem. Dua di se çfarë kam thënë për ato që po shkruaj. Atu të minuta 22. Otra. Si e konsideroni ju detyrën e shkrimtarit? Po të jetë fjallë për ato që shkruaj. Në më i zërë është një të bashkimi të këtë që. I imi me gjithë shoqëri. Nërsa, po të gjithë fjallë për atë që mbetet e shkruar, mendoj që është një ndërthurje e dhe gjithë fenomenet që më shqetsojnë. Rreziku më i madh? Rreziku më i madh është ambientimi me punën e ti dhe me gjithë shka që e rrethon. Cila është detyra e shkrimtarit? Të shkruaj. Sigurisht të shkruaj, pra të punoj. Po, nësë një mënyrë si robotë. Cila ka qënë dhe mbetet dëshira juaj? Du shlutoroj. Mjaft. Du shlutoroj. Ka mundësit më lini një autograf? Ka marrë me vete romanin të ajtë këndit. E mirë, të ka ndodhur që? Jo. Dojnë lajmë për Ilirianin? Jo. E po mirë, atërë do më presë shpak. Sot kam 25 vjetori në koncertit tim të parë. Urë dhutëm. Kujdesine, rru e zërin dhe mos dishë si të shkete. Mos të me. Miru pafshëm. Miru pafshëm. Kjo vapë të tremba, po ja. Kretë ndryshë ndodhë me përmbytjet ose fortunat. Sa doj që të fëqishëm që t'jenë, përfundojnë shvejtë. Duket gjithë shka që shkullet dhe gjithë gjithë që mbetet. Unë jam një grua supersticioze, nuk mund të afshe. Po flasë për dolliqe. E në fundit, që kuptim ka jeta pa për dolliqe, apo ja? Mërësit. Na, jo. Po, po. Unë e shikoj që po më digjon vetëm për mirësieli. I kam thënë njerë këto biseda për para ti. Se një nga personajët dhe duhet thotë se gjithë njëri diskuton me një tjetër, po të njëtë një. Ose një variacion bisede kërësore. Kam filluar t'i digjoj dhe t'i shikoj njerëzit në syrin që t'ua ti. Gëzova shumë kur mora verë se Iliriani kishte botuar diqka.
Me gjithë si nuk e kam lecuar e koma. S'na keni të në fare se e i shkruan, të pak të neve. Me siguri që ka qenë diskutim bisede me dike tjetër. Kur po s'ka ardhur? Sa po? Si do të punë e të biri? Do të të pesun ti? Jo, unë do të lezoj dhe njerë për të kryuar një mendim të plotë. Problemi i prorës private në vërtet është shtruar në gjithë transformimet e saj apokaliptike. Njerëzit, natyrisht, shpikën mbështetjet e reja për derisa prona private nuk ekziston më. Duket sikur ka një pretendim, por si të qoftë, ndjet një fillestar. Nuk e di ç'mendim këni juve, po të kuptohemi. Rëndësi ka fillësia dhe tjera sigurisht vjen pas një pjekurie. Ndryshe, do të atrajton dhe një penis provur. Nësi ka që tani për tani kjo bëndimi atë vërtet një perspektivi Liliana. Dhe ju do gjeni mbështetje për ta emëruar. Pastaj, provimi do të jave. E kështë kërkuar, e? Po, isha djerë në shpi. Edhe mund të kërkova ty. Dhe që ta mbarojmë atë bisedin që kemi lënë në mes. E dhje mirë, e pasha të intervistën të edhe në televizor. Po, të them të drejtën, nuk e mora vesh miru. Pse ke ai dëshirë këtu të rrushën? Nuk e kupton. Jo. Do me thënë, nuk e ke pare emisionin nga fillimi. Po, përse kërkoni gjithmonë shpjegimin nga unë? Deri që ta marrë. Po, njeri u ka në një gjë që njëllet për në përtar jetën. Kur pas ka ardhur? Ja, thoni. Pse dhe kështu? Asë ne nuk shkoj në gjithë, asë do të presësh pak sa të bëhet ekspresi. Po thua se nuk kam betur njëri nga ta që njefti. Andreja shtrua në spital. Qëfar ka? Nuk e di. A të kujtoj të ai profesori filozofis? Jo. Po përgjesi mendës. Që ditë është i majka i mëndë, e? E, po jo ishë të parët, pra ndaj. Pje. Pje se të për mirë. Ke pje në njërë kafe? E kjo është e parë. Pje. Pje se të mirë zemër. E në është të pje. E shko këtu. Mos u mërzitë, kjo nuk do të besha vjeto. Kështë e këtë banë në këti. Unë marrë më shumë se ata ki shekti të lëtërojnë dhe ki kararohet së më dha. Nga është do filë qanë. Ditë për ditë, pa nga banë. E shekti ti, këj është vlajti. Është një banak tjetër. I merë parat me grushe. Po është të rëmë e neve. Ke për të thënë një ditë që kam qenë budala, që kam dashë të djekë shkollë nga aviacionit. Ke për të afanë njerua të vishin të tënë që në dygjonë mirë. Po të këtu, në kam një vaj prisë solidarë. Ne mund të merim dhe ishme një kupte. Jemi të vjetra për. Po dhe baba ishte në bandë në shkollë. Ti mund të nëzirë shë bukën vetë. Nëse fa. Po dhe mërë takë. Ha? A që vërë. Dua të pim një gotë në kujtim të babajtënd. Bajtë e shkuara dhe të harruara. Nuk dua të mbete me zjarë një këmi disë njëri tjetërit. Zitua, një mund të zjetë me një kuptim. Të dhe më drejtër mua mërë dhe mirë që i me motër dhe jo të motër i ndanë ato paratë më dëshë. Pje, pëse nuk e pje. Êshtë një pje që më apërqenë që të gjithë. Jam për rrugë. E
E, tash i kanë mbetur vetëm kursanta. Ndryshe ishte kur klubi i vogël, mbushej me aviator. Apo smirë dhe para. Këtu vinte pinte kafe dhe ai, sa i mirë vogli. Dhe shkruan dhe kritika, këtë mërë dhe para. Vetëm ti nuk ke për të shkruar shkrimi, këtë marrë shkë para. Ta shqit të gjithë e tirë se ti e antiparas. Mjera e grua e këtë ka marrë. Natërisht, zdo njëri e shikonë si pas interesit tje. Unë e shikoj, që ka banapu. Kush shëri, kush doli, si futore që, si më banë para të dorë. E do më zdo, më të flasë si klientë. Ti e shikonë si shkrimtar. Po të mos ishe shkrimtar, nuk më shikoj e këshu muati. Ja, kjo është e gjitha. Unë të kuptoj fare mirë. Po mos më vri, nuk duaj këtë mbetëm i këshu. Paktën për hirtë babaj tëndë. Vërtet të mërzitëm të sa nga i letër një të regoj e i. Më mbeti më në gjekë. Bilje po të kërkoj e mund të gjenë në dojnë palë pantalona. Po të duash dhe mund të aksej. Po të disha ma. Se nuk është gjithë fajën. Edhe një ditë këtu e i, sa i mirë vogli, kritiku i qytetit tonë. Se kanë zirë këtë qytetë si një kritikë dhe i shkëntarë. Uri të pinde një kafe dhe unë i të regova letën tënde. Në të dashë me beso, në të dashë mos me beso. Po e tha, me ato që jashtë kërë aty, mund të hedhim e gjy që fare lehtë. Maskara. O i kuqu pasol në mëjna la vetëm. Ali, duali. Afro, afro. Në me mua të shohë një ato? Qa e mërë? Përse kishë? Një të regjimë. Ja. Ore, vete ke shkruar apo mëse ke kopiuar nga një tjetër ditë? Jo, jo, vetë. Ja. Po, përse e shkjo qatët? Po ja, për vetën. Si për vetën? Qysh për vetën? Ja, për një djalë që desh të bësh pilot edhe nuk u bëtot. Ja. Ore, se mos kruo në një herë për morë, komarë. O, qaf, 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 birë, birë të keqenë. O, si qiri ju i shkreti, maj do të tretë, jak zuar. Jak zuar. Sa ko ke qjesë morë? Kam 6 muaj. Aste dola, ndenja ca ko me shpi. 6 muaj? Po. Po ti së më theja zion valimin e babajtë. Së morë ke qenë në latjin? E po nuk mund e të rinja pa ardhu të gjeladini. Kam qenë shumë keqe mirë. Vetëm sot, ndjej vetën më të letësuar. Ka dit që më ka shkuar mandja për një kafe. Aty në komodini këtë gjitha. Po dhe shepim bashkë. Po si? Në portës. Kje ka kjezë njëshe. Po ta bëj ti për pa. Ja ku e ke edhe ujnë. Eshtë i pastër. Si e do? Me pak. Bisedova me mjekët. Edhe me thanë se tani që i po bje vapa, do bëhash më mja. Ka që një verë e qmenur. Kurse unë kam pasur ftohtë. Pjeti njërë,
E te për i lodhë. E pi pastaj. E pi pashe qërë. Duke është që ke punuar shumë. E, ka disa di që nuk kam shkruar asë në rjeshtë. Isha duke punuar mirë. Dhe do ishte vepra që do ju kushtoja ju. Më kishtë nga smuar te për babaj. Aerodromi. Po vazhdoja të punuja dhe... Për që di... Të gjitha sa doja të shpareqja në vepër, unë gjallë vërtet. Isha nevojë të bisedoja me ty, sepse ti për mua ke qenë papa i dytë. Unë duhet të them diku. Të them të vërtetën për vete, edhe për Ilirionin. Të them që ajo vepër ishte e imja. E imja. Sepse mua më morën tëra liber. Ma vollën. Ma botuan, mu kupton. Dhe asë njeri s'ma fletë për te. Pa pritur unë shohë, se ajo që une me noja aqë të rëndësishme, nuk u vërë e fare. Më duke si kur, nuk kam shkruar kur asje. Gjdo që e që vlefsohet fare pa pritur. Nështë, ishte më mirë që në odhe kështu për të njohur më mirë vetë vetëm. Nështë edhe duhet t'i falneroj. Me gjithë të e njëj që diçka duhet në rëshoj. Duhet të rënditet, duhet të shkundet. Sepse letërsia kërkon gjithë një më tepër. Nështë duhet të kapërcija të që i kam arritur. Që nërën atë që mu më duke si kur s'këm përshkruar kur. Kur. Që më duke nuk e kuptonë e nëse që farë më ka nëhur. Pra në i tua që ta ledzosh revistën, dhe të më thuash me njëmin tëmë. Ta ledzosh dhe të më thuash të vërtetën për atë liber që nuk e ka me emrin ti. Më kuptonë. Andrea! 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 Janë tjerët. Cilët? Kampistët. Kanë ikur gjithë. Po i Liriani? Nuk kam pa. Thotë se se ka parë. Jo, vazhdoni, vazhdoni, mos u shqetësoni, nuk ka ndodhur asgjë. Thank you.
të them se mund të transferohen në një vend tjetër, në pranë shtëpisë. Mund të marrin përsëri në klubin tënd. Dëgjoj. Duhet të mendosh më mirë për veten tënde. Më mirë për ty është të ikësh këtu. Ose të martohesh. Më fal që po ta them po. Diçka duhet të bëj. Këtu që ti. E di që po të kërkojnë. Ke menduar se unë mund them të largohesh, apo e di që isha këtu? S'kam ku të shkoj. Sa kohë ke këtu? Nuk e di. Ndofta 3 ditë. Unë të kam lezuar në sysa për të pashë. Ti ke dashur një vajzë me gjithë shpirt, apo jo? Por këtë jetu ti nuk mund të takosh më përshka këta ti botimit në revistë. Ti edo për sëri jetë me gjithë shpirt, apo jo? Prandaj nuk i thua të gjë. Nuk mund kucosh asë njerë për para saj. Por edhe nuk mund kënjesh. Kërkon të qlirohesh nga jo ndjenja që ke për të. Që ditë që po ti them këta? Ndoshta me vetë me që të kuptoj. Ana, unë kam nevoj të flasë me ty. E kuptoj. Nuk dua të them që të dua. E di. Nuk më pëlqen të gënjej. Edi. Më beson. Nuk më ka pëlqyer kur të gënjej, asnjëherë. Edi. Me që se më kam bërë të gënjej publikisht. Edi. Ti e ke fjallin për botimin. E kam kuptuar se po e kam parë. Ti nuk je djalë që mund të pajtosh me një gënjeshtër. Do është të vequnë në ditë vërtetën. Mosu që ditë. Pase ke kuptuar, qëfarë kam djerë për ty. Sa po kam lexuar revistën, të kam menduar. E kuptoja që të doja. Dhe shuria kërkon gjithmonë një shkak. Njeri u mund të mos të shuroj. Por asë njerë nuk të shuron fare kot. Ti vetë nuk të bëje kur këta, apo jo? Si e mërë vesh? Fare rasisht. Pi pash një ditë letrat e dorëshkrimit, në dhomën e babait tënd, kur po prisim të kthehej nga Tirana. Ju hodha një sy. Gjithmonë kam patur dëshirë të thoshe njerëzve parë se çfarë shkruante Mirçika.
Nuk e di, po... Gjithë shka më duke më e letë. Kur mendoja se dhe i vinte këtu. Kam dashur të përfitoj në një farë mënyre, diçka për ti. A do të ishte çfarë? Dinjitet. Dinjitet. Ska gjë më të bukur se dinjiteti. Është dukur vetja pa fuqishme. Mendoja se s'do ta gjeja ndonjëherë. Vërtet që unë kam patur fajin për ato që më ka ndodhur në qytetin tim. S'ma kishte fajin as inspektori arsimit që më solli këtu as. S'ma pëlqen ato vajza që arrëfen. Duhet them se dashurinë kam kërkuar të bukur. E doja me gjithë shpirt. Duke marrë vesh që ishte e martuar. Po e vajza si ka emrin? S'dua të them. Aja i sigurt se nuk do të takosh më? Shumë i sigurt. Nuk e di si do shkoj deri në fund. Vesh se ti e ke kuptuar mjaft mirë. Nuk e di. Nuk e di shtë më tepër. Se të ike. Në ndësat shkojë ndenjë nga të rritipë. Nuk të kthesh për provimin? Ja. Yeah. Ka një për ta një asë që bëhet më fjallë. Nuk mund të kthejmë të qëndrojnë në tjerë. Edhe së kur të më emëroni aty nuk mund. Pas në një etikë. Mire kjo menduar. Da të gjerë ndenjë në një punë. Po duaj që ju... Të mos shqetësojnë. Mos shqetësojnë? Në rrasë se ke dashur të mos shqetësojnë, shatë do të kështë thëmë të gjithë disa ditë më parë. Të gjitha gjërë të kalojnë më letë kur njëri ju së qarohet dhe në fundë. E të adishmirë. Unë nuk jam përzirë fare me këtë punë. Kur do njësësh? Thëmë të kalojnë njërë në tjera. Sa për të akuarë Kristinë. Shumë mirë do pësh. E do t'i thuash nga ana ime që s'kam për t'ja falur për gjithë jetën. Është mirë që edhe ti të takosh vetë. Po t'doj le t'vi. Po jam i bindu se nuk gudzon të përshonë si. Nuk kam për t'i thënë asgjë. Njeri jo duhet sjarohet vetë. Deri në fund. Jem si ti nuk shkoj të takoj fare. Ashtu. Kusham. E mirë gjika. Nuk i kumëton rrëdha dhe saj. Rimin e shuar për ty. Qa ke bërë ti për Kristinën në jetë? A mund t'ke sot borë më të përkathelur se ty dhe një grua më sakrifikuar? Që t'ka shërbyrë gjithë jetën? Dhe që s'ka kërkuar asë që për ti? E lirë, bërë gati. Se sot duhet jem parë rështatë në punë. Do të paraqit material për para qeverisë. Lila, suksese që ndonë. Ditë e mishë. Ditë në mirë. Lila, parë. Që ke marrë të revistë, Lila? I qëkot, kam të gjyra. Iliriani ka putuar një novel dhe kam dëshirë të lexosh të më japësh një mendim. Po t'ja lexoj? Jo, është që kam dëmën të lexoj.
Kam një mendim për atë djalë që nuk do doja ta ndryshoja me leximin e novelës. Po e di ti, Lela, që po të mos kishë mbetur në provim në vendin tënd, mund të ishe ai do të fillonte punën këtë mes. Atje ku do të fillosh ti sot? Ai djalë do të ketë perspektivë ku do të jetë. Bashkim. Edhe sukses. Faleminderit. Vetëm për një natë dhe iku. Ku? Në Tibër. Ditë në mirë të Kristi. Ditë në mirë. Kisha Ilirianin në shtëpi. E di. Kam ardhur për të, jo për vete. Nuk është nevoja të vish për Ilirianin. Lere të vendosi vetë. Gabimi jonë është se nuk i çmojmë vërtetën e fëmijëve. Kam ardhur të lutem. Më dëgjosh deri në fund. Nuk dua të dëgjoj. Unë nuk mund ta humb letërsinë për hirin tënd, Kris. Do t'ju përpoqje të ma përdhosi atë. Më vjen rënd që ta them po kështu është. Unë kam shumë gjëra për të shkruar që të dal nga kjo turbullirë. Kam tepër gjëra për të them. Dhe asë që do kthehem në atë jetën tënde. Ti nuk mund ta kuptosh kurrë çdo të thotë që ndrosh pranë letrës bardhë mendimit për të shërbyer diçka jo të zakonshme. Por zemrës së njerëzit. Të thash, nuk kam marrë të lutem për vete, po për Ilirianin. Jeta ecën, Kristin, duam apo s'duam ne. Ecën e përmjet fëmijëve tan. Dikur e ardhmja atyre paguaj me para që kishin në xhep. Dhe për ta prishur këtë rregull, prindërit tanë u desh ta paguonin me jetën e tyre. Kurse ne. Ne, Kristin, duhet ta paguaj me nder. Unë nuk di si ta falneroj Ilirianin, që gjeti këtë rrugë zgjidhje. Ai ma ktheu besimin. Iliriani ka rënë dashuri me një vajzë që s'ka pse t'i afrohet. Pra për të ankuar. Merre si t'duash. Me siguri Iliriani ka gjetur tek ajo vajzë diçka të mirë, diçka fisnike. Nuk e di. Po ndërta deri këtu. Për hir të jetës që kemi kaluar bashkë. Për hir të asaj pasërtie që ti kërkon dhe unë. Jam nduar të rujtë shtrejnë. Të lutem. Ti duhet ta bësh këtë. Të lutem. Do t'i thuash që kjo dashuri është e pamundur. Dhe përsëri ke u. Për fajin tim. Që thua kështu, Kristin?
Nuk mundem ta pranoj. Ma beso. Për cilën vajzë fjala? Për një vajzë me emrin Ann. Ti duhet ta njohësh mirë. Kam frikë se kanë vendosur të shkojnë larg të dy bashkë. Po kjo nuk duhet të ndodhë, lutem shumë e mirë. Ka vetëm 3 ditë kohë që të filloj viti shkollor. Ti duhet shkosh patjetër tek Iliriani e mirë. Të lutem shumë. Nuk kërkoj asgjë tjetër përveç kësaj. Nuk të kërkoj asgjë për veten time. Ne të dy bashkë mund të bëjmë çfarë të vendosësh ti. Po të lutem shumë. Dua që Iliriani ti thuash të vërtetën. Çfarë vërtetë? Po s'pesë sikur nuk kupton. Në rast se Iliriani bashkohet me atë vajzë me emrin Ana, ne të dy nuk mund të jetojmë me njëri tjetrin. Edhe në rast se jemi të ndarë, përsëri kjo lidhje nuk ka asnjë kuptim. Ti duhet ta dish se prania e asaj vajze pranë tim mua më ka torturuar. Për hir të asaj kam vuajtur shumë. Ndoshta kam kapur, nuk e di. Kam kërkuar të gjej një përgjigje pse ti ke qëndruar kaq gjatë këtu. Mbase shumë e rëndë. Por unë këtë gjë kam jetuar. Nuk mund ta fshi. Dua ta them. Të lutem. Nuk kërkoj asgjë tjetër përveç kësaj. E përse nga gjithë kjo të apsoj vetëm ai Kristin? Ai që është më i pafajshmi. Ai që është më miri nga ne të gjithë. E përse? Për fajet tona. Nuk e ke parë sa shumë ka jetuar nga gjithë jeta e tij kësaj veraj. Do të shbën 100 fish më mirë. Unë ndjej se do të na kuptoj. Sepse ai nuk pranon as sinjal të vogël midis nesh. Ti dramatizon gjithmonë gjërat. Nuk mund të jetë ashpangthe. Nuk dua të më thuash që kam të drejtë. Nuk kam nevojë për këtë. Dua vetëm që të shkosh tek ai. Do kishe bërë mirë të mos kishe ardhur fare. Me gjitha të unë e di që ti do të bësh këta. Unë të njëmë mirë. Më lëre hatë. Dë gjonë më lëre hatë. Këtë barë e që këtë? Këtë shkruar. Në që përë është? Këtë ka? Shkruar është bukur, gënarë. Që ke? Më kujtua, babaj.